움직임. 네? 사지드. 사지드? 네? 미안. 다음에 다시 봐주세요. 다시 또 봐주세요. 다시 또 봐주세요. 다시 또 봐주세요. 다시 또 봐주세요. 글로사? 에트리타. 네, 기스테네 마, 쭈뚜. 뭐, 지가 기스테 마. 쭈뚜, 기스테네 마. 대마. 제자수. 하이, 다시. 불 위에 쭈뚜, 으르르르, 케이트로 쏘. 쇼, 쇼. 에드와르트 로키지, 파카니다. Эдмира Бахию. Дилстер. Твиттер. Сра? Сидан Клаус Кеври. Феста. Хайде. Шабатри. Эдмира, хайде по Эдмира. Ты вия фло. Улупак. Эда епи. Эда шкель вия. Эда шкель вия. Эда не, да ми фас гласу, сеги шпут. Вие не умеш кей, чашу, хайде. Emine Azeri. Emine? Tam yazarı demeyiz. Klausa? Epesta. Ne? Take. Emine. Fede Topin? Ne? Afro Dritte Via? Ede Ulupak. Çanştu ede Pırviye. Ede Pritpak. Pritse em tuyara gondur vati. A kemi aloshu vë jo? Bo, bo. Në që dhe tja? Në që dhe tja? A në greni dur të rasa vë tja? Kus, që dhe tja? Bo, bo, bo. Ska pas, ska bo. Se, bo, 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 Volkswagen'in e baskı çıdo. Haydi. Yo. Adol. Haydi Ulupak. Ben yaşkın topu. Për qësë metre? Të u mëve. Shko në donë, në shukri. Haydi. Haydi, që shukri jemi? Meri Jusuf. Nem Flos. Erun një parë të dhe? Kape, moment. Oke. Gishti ma qëtu, që anë shukta që jenë qëtë. Shpak, mi. Hajde, forta, omeri, nërë me shpak. Jush ka shutoni me gjatën, duhet kamen e majtë me mos këshu nga mishë në topi. A vete? Hajde, jem vizor. Sa ove? Shtot, bravo. Moment, bravo, një duar të rënditjen. Alpina Ramon. Oje, vetëm në e ljeva, vetëm në ljeva. Shkolla? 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 Bravo për Alpinën, hajde Alpin. Shkolla? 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 E kamën e mojë? Ma shkëngoj e këtë. Hajde? Hajde? Upa! Ej, fripak! Unë e se e ti kemi 4 vetë në nëmpi. A ja, që është nëjo, a 5. Faruk i bëdhët 4 vetë. Emrin? Murat Amidi. Edhe në? Murat Amidi. Shumur. Bra, kako, unë me ndoha që ta vendin. Edhe në emrin që pote? Murat Amidi. Murat. Shumur e Murat. Hajde, porta. Jo, hej. Murat, kjo. A, po, hajde. Vazhdoj. Murat, e, tu! 5 vetu, bane. Bravo, Murat. Hajde. Vërdita. Bravo, një dorë të rëkikë. Shkuj e Vërdita. Kështë e bërë? Ezana. Jakupi. Belgi. Belgi, cila klas? Kato. Bravo, hajde. A kemi edhe shumë veta jo?
kemi sipas më shumë. Hajde shpejt e zona. Kutu kutu kutu. Me dorën e gjata, atë të majtën që të vërgoj. Hajde shumë. Asi me thu. Hajde. Kit. Sa? 6, 10, 6. Shkoj me zona që të rënë botë në tonë. Emrin? Isra. Isilovska. E 4. A e shkrujti frontë? Qishke? Esma. Qishke emrin? Isra. Kape Isra me gishtë të remante dhe dytë vogla. Ajde Isra, forca. Ajde, vijen. Vijen jo. Gjash veti kemi. Jo me vopi për zorit. Mirë dita. Erulin di Sufi. Ku jeton Erulin? Komanove. Të cila shkohë më nësot? Komanove. Cilin klos? E para. Bravo, hajde Erulin. Kanë më këzi. Që që dhurë me të dhe? Shumë. A për në i banë këshu një të dikë me asë një rrëdhë në shtë shumë fëmi, hajde? Bra, hajde të arë të kikë të kohë për në rëmjitë. A ti shka ti mas i kanë me rolira, shku të i reagje dhe që më dhurë? Hajde, unë për të mojë sës graviteti nuk e majka. So? Bravo, tak e Erulin. Me gjatë, me gjatë. Me dorë me gjatë. Bravo. Shkona të? Atene Belin. Unë Arsim Jonuzi. Taj më klasë. Klasa? E pista. Ajde, Agjerin shpet. Mësë shkel vijen? Që të kamën e majtë. Në vijen shkon tope. E majtë, shko. Shko për vijen drejt, u lupa. Shko është të? Bravo. Mirë Rama. Valdrina i si. Jenë mirë Valdrin, cilën shkohë për mësën? Përëm Shabonim. Klasa? Forta. Ajde Forta, e shujtë e imrin? Ajde. Ajde. Për Aldoni shkruje një. Dione Dervishi, cilën shkollë, ja, më zdi krej, më zdi, më zdi me ile. A e ka krykja jo? E, po mirë, e po duhet me dojnë në tonë se së në lojnë me ile, thuj. Shkolla? Jërën e Gjerata. Gjerata, klasa? Klasa, në të trejta. Trejta një, bo. Hajde, kapëm që që dënë, e po ka të uëllë të shka. Shënë që të nërë? Hajde! Emre? Lina Shacini. Përëm Shaboni. E gjështë shtata. Shtata. Hajde, arë po. Dhe e mirë, që ashtu? Ose shkel vijën? Shtata. Të, dhiltë që të rëndu një. A bulutin? Hajde, Enis. Hajde, Enis. Enis? Unë jam Enis Jonuzi. Shkolla? E Tashti. Edhe klasa? E Shtota aty. Hajde. Ore mirë, kishtën e malë këto? Ajo, kishtën e malë këto? O, jo, s'po me dollë krej. A e ke kryti platformën? Enis! Dhe lupa... Hajde, Enis. Po e pas e shkel vijen se... Hajde, forca? Po e mësë urto njerëzit, këto shishtën. Kao? Shkullë dhe me danë. Gjash sopa, besa, so. Lidhar të rokite për Enisin. Qëtëre Mustafi. Me më prashëm. Shtota një. Hajde, ali kofë për qëndrimin. E, shumë qëndrimin ka të nga. E me në autolovit me emra kësho a i dim në shla, ha? Hajde si i dim. Hajde, Enis. Hajde, një dojë të rokitit të modhe kështë, të forë. Bravo. Kofë të mazimi. Në imë prashë, mësoj klasa e 6-6. Shesa shpet, hajde një dojë të rokitit 6-6.
Ajde le utrim. Kamo aprova pa, ki me që dhe o të dire që tonë. Ajde, ajde, ajde. Sa pes, ha? Ajde. A kamo? Ajde ti. Që kemi? Am dhije. Ja hiju. Na i frashëri. E të i ta pes. Ajde, ajde, ajde. Mere topin, që tu kishtë në marë? Ishtë një matë që kja? A këtu të diqertë? Ashtë. Mësë shkel vijen, kamen e majtë që të përbora? Qëta? Mësë shkel vijen? Shko përbora? Edhe këshërë më shojë mira që të forës më shojë, ato ja e qëtëra qëra. Hajte Ibrahim, hajte? Hajte Zjadin? Hajte Zjadin? Hajte Zjadin për Zjadinin? Zjadin që më dhe? Zjadin të dhe klasi je? Se shumë? Hajde Zjadin! Klasa para 2. Klasa, ka në kiku të zdor? Mësosin sa dre. A, bravo! Në të arë të kike! A kemi? Hajde Zjadin! A kemi qirë? A kem? A kemi qera s'kemi? A kemi? Nëse jo atëhere e shpallim të mbyllur. A kemi ja? Hajde? Hajde fat lum, fat lum, fat lum! Viti dytë në ekonomi. Password e Facebookit. Qëto qëto afë? Mësë shkel vijen? Vijen mësë shkel? Hajde. A kemi qëtër ajo? Hajde. A kemi asë kemi? Hajde ti. Nëse s'kemi shpallëmi të mbyllur. Jo, jo, kemi të shkrujnë. Vetëm pak, na fitu se nuk e kemi shpallë, sepse janë do me thonë 5 vetë apo 6 me ka 9 pikë. Thirri atyri që ato 5 në dolin që tu dhe të mbaroj. Surprize kemi lo. Jeronim, ko Jeronim, bravo. Qetri, Suela, Mehmeti. Ko Suela? Suela, ashtë apo sashtë? Dojë visë kana. Sumeja, Mehmeti. Skana. Albina? Hajde Albin. Murat? Ko është Murat? Hajde Murat? Hajde Murat! Esra? Ko është Esra? Ashtu apo jo? Jo, jo! Dojë visi s'kana Esra. Edhe qëto, hajde Alikot, janë tre vetë. Do me thonë, prej që të mjës jë dhe vendi, treti, dujtë dhe i bërë. Hajde i bërë. Mësë mamë që se jam krajnë. I bërë i rënimi. Jërënim, koncentrofi. Se jam krajnë, mësë mamë shokë. Ja, afrova. Fotografoj. Shire. Shire, zë vija është me rukë parën. Me rukë parën. E të në e para i roka të qirë, këtë kri ju shumë. Hajde. Headshot! Monster kill! E rokit para! He, largoni, largoni pak! Largoni! Mama! Arritëm lëmë së pripojtë, ma. Uqë, sa u panë? Ma që ke një më në më koma shme tukit. Ishën fejtë që. Qështë e po të imën e ti? Albin. Hajde, Albin. Shtau të një. Qashtë, hajde. Shtau të një, rejë vëllë a fëllë. Sol, 5 topa. Mirë, edhe? Morat, ja, mo? Hajde, Morat. Në dhe pa. Hajde, Kate, Morat. Hajde, të në pëthojnë. Hajde, vëtëm. Si, ja, të në pëthojnë. Dishënizë. Dhe ja pra shpallin, tre vendet e para, vendi i tret i takon, Jeronimi!
Jeroni. Jeroni, bravo, ta kene. Fat herave tjera, vendi i dyt. I takon Albina. Albina. Bravo, Albina, ta kene. Gjendrimi. Dhe vendi i par. Gjendrimi. I takon. Une. Morati. Tri vendet e para do të shpërblejme nga një nëmbëlsir. Një duar trokejnë e të madhe.